الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلندرم الله نلارسوم صلوات وسلام متى درغون پیغمبر تون محمد عليه الصلاة والسلام familjes dhe shokve të tij, të gjithë atyre që e kanë pasur dhe vazhdojnë të pasojnë me mirësi deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dashur xhamatli, vazhdojmë me shpjegimin e fjalës Ibrahim ibn Adhemit si përgjigje ndaj personit i cili e pyeti se Allahu ka thënë Kur'an ud'uni yastajib lakum, lutmuni mua, unë ju përgjigjem juve, por doat tona është ankuese, nuk pranohen. Kemi arritur të pjesa e katërt, ku Ibrahim ibn Adhemi, Allahu mëshiroft, ka thonë, keni mallkuar iblisin, por në anën tjetër e pasoni dhe ushqeni atë. Është e ditur në mesin e besimtarve se iblisi është i mallkuar, nga sa Allahu e ka quajt till dhe e ka mallkuar në momentin që e ka nxjerr nga mëshira e tij, kur ai nuk e zbatoi urdhrin që Zoti ia dha me lajkeve dhe atij, që t'i binë sejgjde nderimi Ademit alaihi salatu vë selam. Dhe që nga ky moment, iblisi është i nxjerrur nga ana Zotit për rahmetit ti, dhe si ti është i mallkuar pasi që Zotit e ka mallkuar, dhe gjithë pejgambert e kanë mallkuar. Dhe kjo është një gjë normale në gjuhët e besimtarëve që me mallku iblisin, nga sa është i mallkuar. Mirë po të njëjtën gjë, nuk e shohim në veprat tona. Pra mallkimi i iblisit tek ne ka mbet vetëm në gjuhët tona, por jo në veprat tona. Për këtë Ibrahim ibn Adhemi, Allahu e mëshiroft, në pjesën e dytë, pikës 4 ka thonë, por në anën tjetër ju e pasoni atë dhe e ushqeni atë. Pra ne e mallkojmë me gjuhët tona iblisin, por veprat e tona e pasojnë thirrjen e tij. Veprimet tona e ushqejnë atë dhe pasardhësit e tij. Si është e mundur kjo? Nëse ne i zbërthejmë gjërat me shembuj në jetën tonë përditshme, do t'i kuptojmë shumë më lehtë. Nëse vjen koha namazit sabahut dhe ti nuk ngrihesh me fal namazin, ti vetëm se e ke pasu iblisin me veprën tënde. Edhe pse goja jote e mallkon, vjen namazi i drekës dhe ti prap nuk e fal këtë namaz, ti e ke pasu iblisin edhe pse goja jote e mallkon. E kështu me radhë me namazet tjera. Vjen muaj Ramazanit dhe ti nuk e agjeron këtë muaj madhështor, duke mos pas ndonjë arsyetim të fesë, ti me veprën tënde vetëm se e ke pasu iblisin e mallku, edhe pse gjumha jote e mallkon. Pasuria jote arrin vlerën e zekatit dhe ti nuk e nxjerr zekatin asaj pasurie, ti me veprën tënde vetëm se e ke pasu iblisin e mallku. Vjen koha haxhit dhe ti ke mundësit me shku në qabe, me kry haxhin, këtë obligim madhor që Zoti na i ka bën, dhe ti nuk e bën një gjë të tillë, ti vetëm se e ke pasu iblisin e mallku me veprën tënde, edhe pse gjuha jote e mallkon. Kur vjen nga jashtë dhe hyn shtëpinë tënde dhe nuk ban bismillah, ti vetëm se i ke bën iblisit vend në shtëpinë tënde. Si që ka në hadith pejgamberit alaihi salatu vë selam, se kur besimtari vjen të kështëpia e ti dhe hap derën duke thonë bismillah, atëher iblisi thot se nuk ka vend për ne këtu. Momentin që e servon ushqimin për ta ngronë dhe nuk thu bismillah, ti vetëm se ke ushqy iblisin e mallkuar. Dhe është në hadith pejgamberit alaihi salam që iblisi thot, për ju sot nuk ka as shëndrim në këtë vend dhe as ushqim. Për këtë vëllezër, muslimani duhet të jetë i sinqert mes bindjes, fjalës dhe veprës tij. Dhe një herë ky është një nga shkaqet kryesore që lutja jote pranohet. Pra, kur të përputhet bindja jote, fjala jote dhe vepra jote, kjo do të thotë sinqeritet. Dhe kur robi është i sinqert në raport me Zotin e tij kështu në këtë mënyrë, Allahu ja pranon lutjen e tij, ja planon veprat e ti, nga se ky person është i devotshëm. E Allahu në Kur'an ka garantu se e pranon veprën ose lutjen këtë rast, e cila është një vepër nga veprat e besimtarve, një ibadet nga ibadetet e besimtarve,
prej atyre që janë devotshëm dhe kanë frikë respekt ndaj Zotit tyre. Pra nëse ne e mallkojmë iblisin me gjuhët tona dhe kemi bindje këtë në zemrat tona, por të njëjtën kohë nuk veprojmë ashtu siç e mallkojmë dhe kemi bindje në zemër, atëherë kjo neve na jep me kuptu se nuk jemi të sinqertë. Nga se mes bindjes, fjalës dhe veprës tonë ka dallime. Dhe Allahu nuk pranon lutjen prej atyre që nuk janë sinqertë. Pra muslimani duhet edhe me veprën e ti që ta mallkoj iblisin. Pra mos ta pasoj thirrjen e ti, por ta pason pejgamberin alayhi salatu vesselam dhe ta hidhroj iblisin me veprën e ti. Dhe kur ne jemi të tillë, e kemi bën një shkak, një sebeb shumë të madh që lutja jonë me qenë e pranume. Pra mallkojmë iblisin me gjuhën tona, por vepra jonë tregon të kundërtën e saj. Pra ne e pasojmë ata, e dëgjojmë ata dhe ushqejmë ata. Allahu na ruaj neve dhe juve, familjet tona, shoqërinë tonë nga iblisi dhe thirrja e tij, dhe lut Zotin që të na ban neve dhe juve prej atyre që e mallkojmë iblisin me gjuhën dhe veprat tona, si rezultat i bindjes cilën e kemi zemrën tonë.